Nën kushtet e rrepta sigurie në Mekë janë mbledhur më shumë se 1.5 milion besimtarë nga gjithë bota për të marrë pjesë në pelegrinazhin e haxhit, një ritual i përvitshëm i kalendarit islam. Pelegrinazhi shënon një nga 5 shtyllat e islamit dhe është një nga tubimet fetare më të mëdha në botë. Por në mesin e mira besimtarve mungojnë shitët iranian të cilët u ndaluan nga Arabia Saudite për të marrë pjesë në pelegrinazh për shkak të tensioneve midis Riadit dhe Teheranit. Konflikti i vjetër për çështje të ndryshme mes Iranit dhe Arabisë Saudite u përshkallëzua akoma më shumë në prag të haxhit. Pelegrinazhi i besimtarve po zhvillohet në kushte të rrepta sigurie për të parandaluar tragjedi si ajo një viti më parë, ku humbën rreth 2300 persona. Shumë qeveri kanë kërkuar Arabisë Saudite të japë shkaqet e vërteta të hetimit për incidentet që kanë ndjekur pelegrinazhet të ndër vite për shkak të turmave të pakontrolluara, por qeveria Riadit e vetmja gjë që bën është se ul numrin e viktimave. Për 14 shekuj muslimanët mlidhen në Mekë për të ndjekur shembullin e profetit të tyre Muhamedit. E shtuna është dita e parë e haxhit kur besimtarët i japin ujë kafshëve dhe rimbushin rezervat e ujit, ndërsa ditën e diel që konsiderohet si pika kulmore e pelegrinazhit ku besimtarët i drejtohen Malit Arafat.